Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit, Mëshirues, Mëshirbërës, Mëshirplot, vëllezër dhe motra, të flasësh për njerëzit e shpresës, për profetët e shpresës, është e pamundur të mos flitet për më të madhin e tyre, për Muhammedin, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin gjithmonë me të, i cili nuk ishte gjë tjetër vetëm se një kandil i cili dha vetëm shpresë. E si jo, kur lindja e ti ishte shpresë, kur profetësia e ti ishte shpresë, kur e gjithë jeta e ti ishte shpresë, madje dhe ringjallja e ti ka përqen shpresë. Në fjalet e ti buronte shpresa, në shikimin e ti buronte shpresa, në duan e ti kishte shpresë, në busjeshën e ti kishte shpresë. Ai ishte profeti shpresës. A i kishte ardhur për shpresën, shpresën e donte shumë. I pëlqente fjala shpresë, nuk e pëlqente pesimizmin, nuk e pëlqente kputjen e shpresave tek Zoti. Edhe kur emri një personi kishte konotacion negativ dhe nuk jepte shpresë, ai e ndryshonte me një emër më të mirë, më shpresë dhënës, që ky person të kishte shpresë në veten e tij edhe të jepte shpresë për të tjerët rreth tij. O profeti Zotit, o profeti shpresës, kur banorët e Taifit, që nuk ta ditën vlerën, të keq trajtuan, të përbuzën, e ty të erdhi engjëlli i maleve dhe të tha, nëse ke dëshirë o Muhammed, mjafton të dëshirosh dhe unë e shkatroj këtë popull, ti patë shumë shpresë, të ke ardhmja e këtyre njerëzve dhe the, jo o Zot, nuk dua shkatrimin e tyre, unë shpresoj se nga pas arsit e tyre do të dalin njerëz që besojnë Zotin dhe madhrojnë atë. Dhe me të vërtet nuk ishe gabim, e vërtetoj historia se shpresa jote pati të drejt, ashtu ndodhi nga pas arsit e këtyre njerëzve erdhen shumë besimtar e njerëz shumë të mirë. O profeti Zotit, o profeti shpresës, kur ishe i rrethuar në shpellë, bashkë me shokun tënd, Ebu Bekrin Zoti qofti kënaqur me të, kur armiqtë të erdhen dhe ishin si për kokës tënde, shoku yt u trem dhe tha o profet, nëse i zgjasin kokat e tyre, do të na shikojnë ti me shpresën e madhe tek Zoti the, mos u mërzit, mos i kput shpresat, ne kemi me vete Zotin e gjithësisë. O profeti Zotit, o profeti shpresës, kur në betejën e Hendekut të erdhën 10,000 armiq, kur ishte ftoht, kur ishte frik, kur shokët tuaj ishin të pa armatosur, të pa ngrën, të pa veshur, kur një gur ju zu atyre rrugën dhe ju ndaloi përparimin, ti me mbështetjen tek Zoti, me shpresën tek ai, e godite fort atë gur dhe në shkëndijat që dilnin prej gurit, ti the, unë kam shpresë se Zoti do të m'japë çelësat e Shamit, unë kam shpresë se Zoti do të m'japë çelësat e Persis, unë kam shpresë se Zoti do të m'japë çelësat e Jemenit, dhe historia e vërtetoi se me të vërtet ashtu kishte qenë. Shpresën e patë shumë të madhe tek Zoti, sepse besimin e patë të madhe tek Zoti i gjithësisë. Vëllezër dhe motra, nëse jemi ndjekës të këtij profeti, të kemi më shumë shpresë, se vetë ai erdhi për shpresë, vetë ai na nxiti për shpresë, tha, mendoni mirë për Zotin, kini shpresë tek mirësia e tij që ta gjeni gjithmonë shpresën tek Zoti i gjithësisë. Zoti i mbush zemrat tona me shpresë, i mbush lutjet tona me shpresë, e mbush gjithë jetën tonë me shpresë, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me ju.